sincerisht besoj që nuk, në këtë marveshje nuk ka kompromis. Kompromisi jon ka qenë vitin 2008, kushtetuta e Kosovës komplet është kompromis. Mënyra se si funksion, aranjimi kushtetut dhe ligjori i Republikës Kosovës është kompromisi që kanë, që kemi bërë atëherë për shtetin e Kosovës. Unë po ju them atë që ndjej në proces nga këto komunikimet intenzive që kam pas që dy javë. Unë besoj që po shkojmë drejt pikës kur partnerët tanë ndërkombëtar do ta thonë fjalën e tyre. Unë besoj që jemi duke shku drejt pikës kur partnerët ndërkombëtar do t'i thonë servis. Do na thonë edhe neve sigurisht, po do t'i thonë servis që mjaft është mjaft. Duhet këtë njohje reciproke dhe normalizim në mes së dy vendeve. Partnerët ndërkombëtar do t'i thonë servis. Do na thonë edhe neve sigurisht, po do t'i thonë servis që mjaft është mjaft.